Shqipëria ka sot nevojë të rrisë kapacitetet, të rrisë standardet në shumë sektorë, të ketë ekspertizën e nevojshme për reformat, të ketë struktura eficiente e institucionale, jo vetëm për zhvilluar mëtej, por dhe për qënë akoma edhe më shumë e përgatitur për të menaxhuar fondet e bashkimit europian. Shqipëria e shef perspektivën e saj europiane lidhur ngushtë me agendën e reformave në vend, të fokusuar në konsolidimin e shtetit të së drejtës, përmes reformës në drejtësi si reformë kyçe e të gjithë mbarvajtjes së procesit të integrimit. Austria dhe Shqipëria kanë qenë dhe janë partner të fort, ne kemi në fakt lidhje të mëdha kulturore, ekonomike, njerëzore dhe në fakt që nga viti 1993, Shqipëria ka qenë vend prioritet për bashkëpunimin dhe zhvillimin austriak. Gjatë këtyre viteve, Austria ka dhënë më shumë se 110 milion euro për bashkëpunimin dhe zhvillimin me Shqipërinë. Objektivi ynë është i qartë, ne dëshirojmë të kontribuojmë në një mënyrë të duhur pra në reformat në sektore të ndryshme dhe për procesin e aderimit në BE, të cilin e mbështesim plotësisht. Ne po përqendrohemi se si mund ta ndihmojmë Shqipërinë gjithnjë e më mirë, pra për të nisur dhe për të përfunduar këto reforma siç duhet. Këtu kemi të bëjmë me dy elemente. Ka njëra anë është mbështetja financiare. Kjo mbështetje financiare është e madhe dhe ju lutem pra përdoreni atë sa më mirë që tjetë e mundur në mënyrën më të mirë të mundshme, por kemi edhe një aspekt tjetër që është edhe më shumë i rëndësishëm dhe kjo ka të bëjë me atë se që parësh në vetë vete procesi i integrimit evropian, që është edhe mjeti më i mirë i modernizimit të vendit. Kjo e ka kaluar edhe vendet të tjera, këtë ta kaloja dhe po e kalon dhe Shqipëria, ndaj reformat, sepse unë di që Shqipëria dëshiron që të esë për para, pra nuk do të esë për para, pa pasur këto reforma, nuk do të ketë progres.